Mirë broma, mirë se keni ardhur në Shqip. Është një enjte e ndezur, gjithan të i flitet për listat, edhe ne për listat do flasim. Në fillim do flasim për listat, pasi do flasim për njerëz që s'kan në ndër listat, kanë tjera ëndra. Një djalë që nuk thjesht të ndërën, po është në NASA, në pjesën e dytë. Do flasim për Marsin. Tani do flasim për tokën, për politikën. Mirë se erdhe. Mirë se u gjetëm. Halit Valteri, deputet aktual, edhe me sa duket deputet për sërit, ka ju shumë në qef ti është deputet, nuk i kënë më tani. Është, nuk është fakt punë qefi, por është një punë që bëjmë me pasion, është një punë që ka njësër që në moshën 15 vjeqare. Si 15 vjeqare? Ke qërë 15 vjeq që të përqenë politika? Pa tjetër, kam qenë pjesë strukturave drejtuse të forumeve të Partisë Demokratike. Këto e di, po nuk e dija që ka që vogël. Që ka që vogël, dhe ose në atë kohë ishte... Po i djath nga familja, familja të qonë të aty, dhe më thënë, apo ti ndjeshe mirë të këto struktura? Si funksionon të një 15 vjeqare në forumet e larta të Partisë Demokratike? Ne vim nga një seri vuajtjesh, 27 vjeqare të sistemit të kaluar, familja ime ka qenë në lupën ati sistemi dhe gjdo veprimi i familjes Valteri shikohe me intësi nga sigurimi shtetit dhe ju jeni matjan. Po, gjithmonë gjehi diçka o për t'i burgosur o për t'i internuar dhe fatkeqësisht shpesh ka ndodhur dhe që i kanë pushkatuar ata njerëz. Kush është pushkatuar në familje? Po, janë disa në familje Valteri, janë rreth 7 personat pushkatuar nga sistemi i kaluar. Dhe... Kështu që ti ke një histori gjaku, jo? Thjesht bindjesh. Përveç gjaku, unë jam i dyti nga familje ime që jam në kuvendin e Shqipërisë, pasi ka qenë dhe Beqir Valteri, i cili ka qenë përfaqësues i matit në kuvendin e Shqipërisë, deputeti i kuvendit Shqipërisë, dhe që mbahet mendje për atentatin ndaj mbretit Zot. Si e diti historinë e tij? Si e tregoni në familje? Jo si e tregoni historia. Është komplet e ndryshme nga ajo që tregohet në familje dhe se si e shkroi regjimi famkeq i Enver Hoxhës. Ajo ka qenë një sakt gjakmarrje, më sakt, ku dy fiset mëdhaja Zogolli dhe Valteri futen në një konflikt dhe daja i Zogut, Lal Krosi, që shquhej për ato makinacionet e ndryshme, Lala Kros, dhe po pra. Dhe vetë vullos, vret Gjemal Valterin, gjagjajnë e Beqirit, dhe atër Fisi vendos që mos të vrasi i smeqarin, edhe pse ishte daj, për ishte i smeqari pushtetit, dhe vendosin që të marin hak dhe të vrasin Zogolin. Fatmirësisht nuk vdiq njeri, plumbi e fali dhe në atë kohë Zogu, pasi e merr vesh që kjo nuk ka ndodhur për arsye politike, pas një jave e fal Beqirin dhe vazhdon i paguan studimet në Itali ku ai mbaroi shkollën. Atentatori Zogut shkoi të studionte në Itali me para të qytetit shqiptar të firmosura nga vetëm me Zogu, pasi e kuptoi që gjitha nuk ishte për arsye politike, por ishte thjesht një konflikt mes dy fishave dhe atij të leverdiste që mos kishte një konflikt me një prej fisave më të fuqishme. Dhe mbylli me para. Jo me para, është mbyllur siç ka kanuni, po e thash pjesën e kësaj që nga i momente mbrapa ai nuk e la një djalë të ri 17 vjeçar që të dëgjë burgjeve, por ja dha mundësin që të vazhdon të shkollimin. Shumë interesante. Ndërkohë, familjet e mbyllën gjaku, nuk patim më gjaku. Nuk patim përplasje midis fiseve tona, deri në momentin ku vjen regjimi komunist dhe në 11-ën e pare pushkaton Beqir Valterin. Njeriu që u fal nga Zogu, u vra nga Enveri. Ç'a ndodhi? A ishte këthyre ndërkohë nga Italia në Shqipëri, që a bënda? Po, Beqiri ka qenë 6 muaj në fundit të regjimit, ose pushtimit Gjerman, pasi duhet të adin që fisi Valteri dhe Alaman janë dy fiset Gjermane që jetojnë në Shqipëri. Shiko, unë e lexova, po më duk pak shu si histori e kryuar për të lavdëruar fisin. Jo, është të vërtet. Dhe me thëmë Valter dhe Alemania. Në dy fise dhe është një diçka interesante që e kemi të lënë brez pas brezin. Ne nuk japim dhe asë nuk marim me njëri tjetrin, pas jemi vlezër me njëri tjetrin. Dhe me thëmë jemi dy fise cilat që kudo që të takojmi që jemi vlezër me njëri tjetrin. Slejohen martesat për shqyush. Është lënë me fjallë nga të vjetrin. Dhe
Në 6 mujorin e fundit të pushtimit Gjerman, Beqiri ka qenë kryekomisari forcave Gjermane. Dhe direkt, pasi, ata mendojnë me qa dëgjoj dhe unë, mendojnë që komunizmi është një fije kashtë e cila do digjet shumë shpet, por fatkecisht nuk ishin pasur drejt dhe si që bënë me gjithë ajkën e vendit, me gjithë bejleret e vendit. A i bashkëpunoj me nazistët? Kjo është arsyeja pse u dënua? Apo ishte i ri? Ishi njerëz që merreshin me jetën politike të vendit dhe nuk ka qenë vetëm pjesa që bashkëpunoi me nazistët, por të gjithë bejlerët e atyre viteve, të cilët kishin lidhje me regjimin e Zogut, patën të njëjtin fat, sepse ndryshoi komplet sistemi i jetesës në Shqipëri. Dhe fatkeqësisht ky është një mallkim që i ka ndodhur vendit tonë, pasi është dukur shtresa më rëndësishme e shoqërisë dhe sot nuk kemi më atë lloj shtresë. Sepse në 50 vite ka ndodhur edhe diçka tjetër, shumë më rëndë se kjo. Në 50 vite ne u munduan të na heqin besimin në Zot, u munduan të gjuajmë Zotit me gurë dhe të krijonin njeriu në ri dhe pas viteve 90 ky njeriu i ri po vazhdon të komandoj, po vazhdon të jetë aktiv në shoqërinë tonë dhe drejton shoqërinë tonë. Unë do të rri edhe pak tek e kaluara. Mbasi ai u pushkatua, mbasi Beqir Valteri u pushkatua, si është e ardhmja e familjes? Ç'a ndodh me në 50 vjet me ju? Vuajtje. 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 Ti vet ku ke lindur? Atë un kam lindur në Fier. Po në Fier pse? Po kemi qenë të gjithë një pjesë, kanë qenë familjarët tan kanë qenë një pjesë të internuar. Në pjesë të ndryshme të Shqipërisë. Aty e deshte Zoti dhe aty e... Jo, se ka dashur dhe fje, Zoti, Fieri është qytet, nuk e di, ke kujtimet mira nga Fieri? Po unë kam dhe ti me më nga Fieri, kështë që... A, dhe më thënë, babaj e gjeti një grua fjerake. Ja e mi një soj, edhe unë mami nga Fieri kam, rëndaj sa shpona me knesi. Rëndësishme që nuk kemi dajat, dhe gjenë një. Nuk e shajnë Fieri. As pak jo. Nuk duhet shara asë një gjë, duhet pranojmë gjithë qka rodina. Do shta e dëgjoni nga një iri këtë pjesë, por unë jam më shumë të këpjesa që gjdo gjë është caktuar në këtë jetë, në këtë botë, dhe gjdo gjë që është caktuar, ose e kemi të shkruar, do ndodhë për një ose një mi një arsye tjera. Kështu që jetës duhet, para njerë duhet jemi falenderuas ndaj Zotit madhë për gjithë qka që në jepë në këtë botë, dhe jetën duhet ta marrë ashtu si të vi. Nuk duhet ta marrim as me stres, as me të mira, as me të qiash, si të vi duhet t'i bëjmë ballë. Ta jetojmë. Ta jetojmë. Kjo është e rëndësishme. Sepse një jetë kemi, nuk kemi më shumë. Dhe ju këtë bët, jetuat. U përshtatët. Vazhdojmë të jetojmë dhe shqyqyr janë shumë të fortë sot e kësaj dite. Jemi më shumë, ka bërë më shumë të bashkuar dhe më shumë të ndihmojmë njëri tjetrin. Jemi më të lidhur me një tjetrin. Lufta për ekzistencë ta ka bërë më të fortë dhe për të përballuar jetën dhe për të çarë në jetë dhe vjen mirë të them, jo për mburrje ose për ndonjë gjë, por shumë njerëz ose shumë familjarë të mi, shumë farefis janë njerëz shumë të nderuar në biznes, në politikë, në artë, në kulturë, në gjithë sferat e jetës shoqërore tonë. Ndërkohë, asnjërin politik nga familja, ti je pasardhëse i Beqir Valterit? Po jo, ka dhe të tjerë. Ka dhe të tjerë në politikë, po. Nuk e patë frikë të fatin e keqë të ti, sepse praktikisht ai zgjedhja e gabuar në momentin e gabuar e qoj në atë... E ke frikë politikën, nëmonë se politika dhe të vretë? Jo, as pak. Jo. Nuk mendoj si janë aq burra sa të vrasin. Nuk... Më ndodhë shpesh, o dinë se po e këthejmë në bisedë. Është një bisedë me njerëzit që duan të njëtë. Në jetën parlamentare kam pasur dy mundësi, Rodina. Kam pasur mundësin që të hesht dhe të bëj si që kanë bërë shumë njerëz, që të mendojnë për veten e tyre, se ka shumë që në politikë e shfrytëzojnë për të rregulluar familjen, për të rregulluar jetën e tyre. Jo, ka shumë, unë duhet gjithë kështu. Ose gjithë, unë kam pasur dy mundësi. Mos të hesht, por denoncoj fort. Dhe që prej 16 maj 2019, kur kam bërë betimin parlament dhe deri më sot, kam bërë 14 denoncime në SPAK. Për tenderat ndryshëm, për punë cilat bëhen në kurrizë shqiptarve dhe kam denoncuar, kam qenë zëjfor në parlament, çdo biznesmen i cili, ose çdo, në thonjë za oligark, se nuk mendoj që Shqipëria ka oligark, po çdo njeri i cili quhet
oligark nga opozita sot, se këtu kanë di diçka. Kur janë në pushtet i quajnë bashkëpunëtor, kur janë në opozit i quajnë oligark, domethënë. Kanë qenë zë i fort dhe kanë denoncuar fort kundër padrejtive që i bëjnë shqiptarët dhe ndodh shpesh që kur takojnë ndonjë pensionist ose ndonjë njerëz, biri i nënës kujdes se këta të vrasin. Kështu që mund ta thash se këta. Po, shumë e bukur dhe më vrau pak veshin edhe. Përgjigjja ime është gjithmonë, e ka tjetër kush në dorë jetën tonë, kështu që nuk kemi të tilla probleme, nuk kam frikë nga politika. Ndërkohë, kthehemi edhe pak te momenti që futesh në politikë dhe shkon tek ana që të takon, tek të djathtat, tek vendi yt, si më thënë. Me njerë në krye të FRPD-s, je lidhur me të gjitha rrjetet rinore të djatha, afrohesh, çfarë nuk ndodh, pse nuk të pranojnë, apo çfarë nuk gjen, pse nuk e gjen veten ti aty, çfarë ndodh? Diçka, që në momentin që kam marrë mandatin, un kam qenë një nga partizanët në Fonzat që të dorëzohesh, të digjeshin mandatet dhe të binte qeveria në atë kohë. Dhe prej shkurtit, kur u doqën mandatet, deri në maj, shikoja që ishte diçka shumë i vobekt, nuk po bënin asgjë, bënin ishte prot djegës e mandateve, në kohën që ndodhën. Dhe shikoja që opozita bënte xhiro rreth rrotull kryeministrisë dhe asnjë gjë tjetër. Shikoja kuksianët cilë... Ti vetë bërë xhiro atër të kryeministrisë? Pa tjetër që po, sa herë. Kemi pire e shumë gazë, sa që as vetë, së më dele keqa me atë sandërleshin. Dhe... Një moment, shikoja që shumë kauza, që niseshin nga Partia Demokratike, trathoheshin ose lieshin mes pasi bëshin disa marrëveshje, cilat i dim shumë mirë se si ndodhin. Dhe vendosa që të marr mandatin, dhe të pranoj mandatin dhe të tregoj vetëm. Nuk e kam marr mandatin as nga kafeneja, nuk e kam marr mandatin as nga shtëpia, as me skuq fliqe siç mund ndodhin, por kam shkuar drejt për drejt në zyrën e zotit Lulzim Basha dhe i kam thënë, "Unë do ta pranoj mandatin." Po ai çfarë tha? Ka zënë gazi sa ndëllesha çfarë? Jo, patëm diskutime tona si u mërzit, kuptohet. Sipërqes. Nuk besoj se u mërzit, ai nuk Jo, unë kam pasur një marrëdhënie të shkëlqyer me zotin Basha. Si është Basha kur flet me të? Kur je duke folur në zyrë? Varet me kë flet, se ka momente të ndryshme. Gjithsesi, po dalim tek pjesa e marrjes mandatit dhe ku shkon në parlament, gjithçka më duke e zymt. Do me thënë, po ma, se do të bëjmë ti galate tani, më duke shenë si gogoli këta të majtët. Por kuptova që aty këshin qënë gjithë... Ata ishin armisht! Këshin qënë të gjithë bashkë në 30 vite. Në 30 vite, kuptova që nuk kanë gjyrime politike. Është njësoj si dy skuadra futbol. Nuk mund të lozin 22 veta me bluzat barda. Pa tjetër që e do një të bardë, një ngjyrë tjetër. Ishte thjesht loj. Është thjesht një loj, është thjesht një shoh. Ti kur futa në parlament... Aty kuptova, mbas një muaj, kuptova që këta kanë qenë gjithë bashkë, kanë pasur të njëjtën. Edhe këta që bënin sigurikën. Po fare, më nuk ishin. Dhe aty vendosa që të bëj, të krijoj një model të politikanit të ri i cili kur qohet në foltore, tjerët duhet ta kujtojnë se çfarë do thotë dhe me kë e ka kësaj radhe. Dhe ti ke thënë goxha, unë të kam parasysh në emisionet paktën që të kam marrë në News 24, një zë i fortë, debatues, nuk patë asnjë problem të thoshe të tëndën. Tani, do të mbajtur. Vim në një moment që është sekret publik, do me thënë e dinë gjithë, të gjithë ata që merë në politikë, që ty të ka pëlqyer aq shumë politika, sa jo dhe një Skënderbeu të ikësh, por ti tani ke ndërmend të jesh pjesë e lojës në këtë anën tjetër të lojtarëve. Është e vërtetë kjo? Që ti do të jesh me Partinë Socialiste këtë radhë? Të shpjegoj diçka. Akoma nuk është vendosur asgjë për këtë pjesë, por do të them diçka rëndin. Midis një dileme kaq të madhe që ti nga një djathtë të kthehesh në një majt, un kam parasysh dhe do t'ju shpjegoj diçka, që këtu në Shqipëri nuk ka të majtë dhe djathtë. Këtu në Shqipëri janë disa individ... Dhe këtë e thot një djathë safi. Po, të asem sinqerisht. Këtu janë disa individ që ja për të marrë një shembull shumë thjesht. Koalicioni opozitar nuk ka rëndësi ti jesh i përndjekur politik. Nuk ka rëndësi kesh punuar që i vogël për Lulzim Bashën, për partinë e Lulzim Bashës. Nuk ka rëndësi ideali që ti ke apo për ardhja për nga vjen. Por mjafton që ti jesh pjesë e oborrit ti, duhet kesh disa cilësi tjera. Duhet kesh ose lidhje me linjat cilat të kunatit tjetrit apo tjetrit. Pse në reale ato lidhja linjat e kunatit nuk janë thjesht këto bashkëtorë publike që bëhen. Asgjë që nuk thuhet nuk është reale. Domethënë gjithkund ka një të vërtetë të madhe që thjesht duhet ta që ti jesh në listë, domethënë duhet të dinjoj. Këtu nuk janë hapur akoma petët e byrekut, siç thot populli. Se ditën që hapen petët e byrekut, këtu ka një problem shumë të madh si nga e majta si nga e djathta. Sot në koalicionin e Lulzim Bashës është Monika Kryemadhi.
Un kam ndëtur 2 vjet poshtë zyres I lirmetes, për duke thënë meta ik, meta ik, meta ik. 90 ditë në qadër, unë dhe shumë demokratë tjerë, prisim I lirmetër në zonte e diramën dhe nuk ndodhi. Dhe sot janë ku Lëzim Basha thonte I lirmeta streja fundit e maskareve. LSI-ja, SHPK-ja e famshme. 20%, 11%. Janë njerëzit që u kapën me blokë në dorë duke vjedhur dhe u bë 21 janari. Dhe pastaj Ilirmeta qeverisi me Edi Rama. Këtu ka vetëm interesa personale dhe nuk ka fare ideologjin mes. Kemi shpëtimi Drizin me Vangel Durin, një qam dhe një grek cilët luftojnë për kauzat e tyre bashkë në një koalicion. E bën me Ramën, 4 vjetë më parë. Kemi pastaj individ cilët nuk janë provuar me votë pa nas një moment, si Nardndoka, si Fatmir Mediu, si këto partit dashej, këto partit që nuk marrin as 300 vota në koalicion, po thjesht marrin një vënd në listë, sepse janë pjesë e interesave të kryetarit partis, dhe nuk sjellin as një gjë, vetëse vegjetojnë në kurisë demokratve. Dhe ka ditë shka rodin, nëse voton për dënë, sot merë Monikën, nëse voton për dënë, ti sot merë Dashin, nëse voton për dënë, të kthehet mrapshi Drizi. Dhe nuk shikoj unë dhe shumë njerëz të rinj që janë të shtresës time, nuk e shikojmë veten dot tek ajo parti, tek ajo koalicion dhe tek ajo parti. Dhe çfarë duhet bëjmë? Ose të vendosim që ta lëm politikën dhe këta ti lëm të vegjetojnë dhe të vazhdojnë dhe të komandojnë jetët tona dhe cilësinë e jetës tonë, sepse duke komanduar taksat tona, duke kesh menaxhuar taksat tona, ato menaxhojnë dhe jetën tonë, ose duhet dalim me një subjekt tjetër, cilën duhet ta shikojmë jo thjesht si ngjyrim politik, por dhe si mundësi për të bërë më të mirën për vendin tonë. Kështu që akoma nuk kam vendosur, a do jem pjesë e jam në diskutime me Partinë Socialiste të Shqipërisë, është një kalim shumë I vështirë, sepse... Po, e para njëra ke bërë kalimin duke u futur në diskutime, që këtu kalimi është bërë. Sepse ja o thash, këtu nuk ka më ngjyrime politikë, mua më duken të gjitha ngjyrë e zezë, ose ngjyrë e bardë, ose ngjyrë e kuqe, dhe gjithë shqiptarët duhet ta kuptojnë këtë gjë. Sepse, po ta shikosh, sa herë këta duan të bëjnë marrëveshje me njëri tjetrin, marrin një ndërkombëtar, kotë si arbitër, se kam qenë pjesë e marrëveshjeve, kam parë dhe vetë, dhe ata janë marrë vesh, po rrinë 2-3 orë bëjnë muhabet dhe pastaj thonë u morën vesh në pas diskutimit gjatë që bëm me ndërkombëtarët. Këta kanë 30 vite që janë marrë vesh me njëri tjetrin dhe po të shikosh, vetëm pasurit e tyre, vetëm të shikosh se si e bëjnë jetën dhe të shikosh shqiptarët e ndershëm. Si I kanë pasurit? Po, Rudina, ti dhe ime më, ose ytë shoqë dhe baba im, keni 30 vjetë që punoni. Ju nuk e keni 3 milion euro një vilë, nuk e keni 200 mil euro makinën, ju nuk e keni vetëm të bregdetit një pikë përshinë. Kush I ka? Shikojnë, I kanë të gjithë I kanë. Jo, po, me që se ti ke qënë ma afër tyre, kush I ka? Të gjithë I kanë, pa përjashtim. Edhe Rama, edhe Basha, edhe Meta, edhe Monika. Të gjithë, pa përjashtim, pa përjashtim. Po jo, du t'i shikosh, kanë me 11 me ndërri ush hale, se nuk du t'i them vëtësë, po hale. Dhe zhdukur nga emision, një kolegja juaj e bëri emisioni, banjo dhe për macën. 30 vite. Ti me nëse jene kemë shumë inatin. Unë kam inatin me gjithkën që ka vjedhur parate shqiptarë. Jo a thash, 30 vjetë ka familje ime që punon, 30 vjetë ka dhe juaj, nuk e kemi luksin të kemi. Një apartament në plajsh me zi e kemi blerë me 300 hale. Kur ishte me 300 euro metri katror, kur ishte bumi I ndërtimit. Jo më 10 milion euro vila e pasurit dhe kur vjen pastaj, kur vjen dhe që të vjen dhe për t'i sil, ja usilin zorët shqiptarve këtu dhe bëjnë dhe hipokritin duke I bërë si kur shkrihen me masën dhe janë gjujnë me gjujnë me ta. Që që problemi është të rritë... Përse ti e fëmijë në të njëshet dhe ti nuk arrit a kuptosh të gjë? Pa tjetër, do të them vetëm ka ishtë. Të rritë kanë vetëm një mesaj për të rritë. Mos votoni partit politike, votoni individ caktuar. Nëse keni besim të kënjë, s'ka rëndësi të kush parti politike është, të gjithë të rinë do t'a gjenë vetën me njëri tjetërin kur të bashkohen atje. Ti mendon që merë vota? Unë nuk kam qenë kotë pjesë e listës partijës demokratike. Sa s'kusht nuk dëvë, përveç këtyre që ka vëndë si kretarë, si ishin kolegë të Lulit, Gjuzi e Nisheri, se kanë pasur partit politike. Kanë qenë kolegë me Lulin dhe prandaj janë në për lista. Zhukush që është vën list, ka pasur qofte edhe 10 votat e tijo.
po e marë në mënyrën më banalet mundshme. 10 votat e shtëpisë time. Po ne kemi treguar që kemi nxjerrë deputet në për zonat ku jemi, me mbështetjen që kemi dhënë. Dhe di të them vetëm kaq që faleminderit Zotit që kemi mundësinë të provohemi me emrin, me X-in tek emri. Dhe do të shikojmë këta mjeshtra 30 vjeçar politikë që janë bërë ministra, janë bërë drejtues lart, nëse e kalojnë 1000 votën atje ku janë, sepse nuk zënë respektin as tek shtëpia e tyre, as tek lagja e tyre, as tek komuniteti i tyre, as te fara, as te fisi, sepse kurrë nuk kanë përdorur një telefon, kanë përdorur dy telefona, një për fushat dhe një për jetë personale. Nuk i kanë hapur kërkujt telefonin dhe nuk i kanë zgjidhur kërkujt punë, sepse fshihen siç i fshihet djalli i Temianit para zgjedhjes. Dhe po ti shikosh, çdo palzgjedhje i ke, një herë i kandidojnë në Korçë, pastaj çojnë në Elbasan, pastaj çojnë në Durrës, pastaj çojnë në Libër, kur nuk kanë një zonë elektorale që mund t'i rrinë asaj zonë. Ju do kandidoni në zonën ku keni qenë gjithmonë? Unë do kandidoj tek shtëpia ime në fillim. Do dal më pas tek fare fisi im. Do dal më pas te shokët që nga klasa e parë dhe deri në universitet, pastaj do dal tek njerëzit që i kam dhënë dorën. Unë kam një vit e gjysmë që dal në fushat dhe nuk e kam ndërprerë që ditën që kam hyrë në parlament. Kam filluar fushatën dhe nuk i kërkoj votën askujt që nuk i kam dhënë dorën ose takuar ose komunikuar një. Sepse kujdo që jam përgjigjur, i kam dhënë mundësinë dhe i kam shkuar nga mbrapa tek problemi i tij, shpresoj ta vlerësojnë. Nuk shkoj të kërkoj votën unë, dal në televizor dhe them votoni mua se jam më i mirë se ky, se ky, se ky. Kujdo që i kam dhënë dorën dhe kujdo që i kam qenë pjesë me të, atij t'i kërkoj mbështetje. Po duhet të vështirë si do i thuash? I ke thënë dikur që më voto sepse ti je i djathtë. Si do i thuash tani? Ata, ja, ky është problemi që duhet ta kuptojmë që në politikë sinqerisht po them nuk ka djathtë dhe të majtë. Po të shikosh program. Do kërkosh një votë pragmatiste. Unë do kërkoj një votë personale. Personale. Kudo që të jem listë, mund të jem listë dhe me një parti të vogël, çon si ka, po nuk shkohet aty sepse është efekti ky ligj elektoral. Pa. Që është bërë, ky mishmash i 5 qershorit që është bërë, nuk lejon që të kapësh atë pragun kombëtar dhe të luftosh, se nuk mund të. Kështu që është pragmatiste edhe zgjidhja e PS-s, e partive të mëdha. E partisë. Në politik, çdo lloj marrëdhënie është merr dhe jep. Çdo lloj marrëdhënie është pragmatiste. Atyre mund t'u japun shumë dhe ata mund të më japin mua shumë, mund të më japin siglën, unë jap vota që mund të djegim dhe një deri në dy mandate në qarkun e Tiranës nga ana tjetër. Ka që sigurt je? Patjetër që po. Tek vetja jote, tek puna jote. Nuk i futem një punë nëse nuk jam i sigurt për të që ja dal. Bravo. Kjo është ideja. Ndërkohë kanë filluar problemet, më thonë të kanë ofruar nga e djatha, ndërkohë të kanë ardhur dhe kanë thënë çfarë mund të bëjmë, kanë filluar këto historitë para elektorale. Redina, unë, se ne njemi shumë pak, po flas për njerëzit që më njohin, unë kam një problem shumë të madh. Dilli nuk e bëj dot nëse nuk jam i sigurt që ajo e gjë është me zemër ose është me shpirt. Unë kam pasur oferta për qenë pjesë e partive të opozitës, por nuk mund të bëj deal me diçka që e urrej, sepse ka diçka. Dashuria, kur kthehet në urrejtje, urrejtja është më e fortë. Unë kam një problem shumë të madh me njerëzit cilët gënjejnë. Kam një problem shumë të madh kur dikush i thot bardhës zezë, zezës bardhë. Me kë e ke? E kam drejt për dhe t'ja ofend dhe njerë. Unë e kam vuajtur aq shumë bashkë me bashkëmoshatarët e mi për të hequr ilirmetin, sepse mendonim që është më e keqja e Shqipërisë, jo si individ, po si politikan, sa i për mua u bëf 100 vjetë, se s'kam lidhje me të, por me partia e ti, e cila shkatroi Partinë Demokratike, që nga 2009, e grio, e zbritin opozitë, soli Ramën pushtet, e mbajtin pushtet, e shkatroi PD-n, dhe sot është prapë me të. Më thënë, në rrasë se, nuk do ishte kryemadhi për krah bashës. Do shkoja si një ushtar i Lulzim Bashës. Do e bëje? Jo si deputet, po si një ushtar i Lulzim Bashës. Të më thënë, ty të mbajti largë partisë demokratike. Nëse partia demokratike do të dilte e vetë me pak të fugonin, që nuk i sjell asnjë votë, sepse është një fugon me gomë të shpuar, e cili nuk arrin kur në destinacion, do e filloja përsëri si që kam filluar tek seksioni i partisë demokratike dhe nuk do t'i kërkoja për deputet. Por Lulzim Basha ka një problem shumë të madh se është i kapur pa vajtur akoma kryeminist, le që nuk është një ëndër që nuk do t'i bëhet kur realitet, të bëhet kryeminist i vendit se larg qof, po bë dhe ajo duhet marrin valixhet. Sepse ti nuk e beson fare që Basha ka shanse. Nuk ekziston, nuk ekziston mundësia që Lulzim Basha të jetë paktën me atë parti që me ato parti që ka marrë. Po të kishte dalë vetëm, ka shumë burime njerëzore Partia Demokratike.
ka shumë familje djathta cilet kanë dhënë shpirtin për atë parti, ka shumë njerëz cilet janë biznesmen të njohur, janë njerëz që kanë spikatur në fusha ndryshme që mund ta ndihmonin atë parti, qoftë financiarisht, qoftë me burime njerëzore, por ky ka zgjedhur rrugën e shkatrimit të Partisë Demokratike dhe po ta shikoni që kur e ka marrë drejtimin e Partisë Demokratike, ka një rënje me nga 12 mandate gjithkohës. Po Berisha, Sali Berisha. Nuk kam çfarë them për të. Nuk do të flas. Ka qenë idhulli jon në Vegjëli. Mund të kemi kuptuar shumë gjëra rrugës, por Sali Berisha për mua është një politikan që nuk i vjen në Shqipëris më, me dorëheqjen e tij nga Partia Demokratike ose nga skena politike, parash ai është aktiv. Goxha aktiv, është aktiv sepse mban një numër shumë të madh militantës dhe përkrasës të Partisë Demokratike që po mos jetë Berisha, Lulzim Bashën, as nuk e shikojnë me sy, po e nxjerrin me shkelma nga Veseli. Po Edi Rama? Unë me Edi Ramën kam pasur shpesh herë debate, qoftë në parlament, qoftë dhe kur jam takuar, për çështjet ndryshme të cilat ju keni kam shkuar. Nuk i kam shkuar kurrë Edi Ramës për të marrë një tender në zyrë. Nuk i kam shkuar kurrë Edi Ramës për bërë deal për ndoj koncension si që ka bërë Luli me shokët e ti ose këta pjesën e autobuzit e Diramës. Kam qenë zë i fort kundra ti për disa çështje të caktuara dhe debati i fundit ka qenë çështja e listave të hapura ku unë e kërkoja unë dhe bashkë me grupin tim parlamentar, me zotin Murizi, me zotin Zeneli, zonjën Hajdari, Elezi, Qarçani, Akimi, e kërkonim që gjithë kohës me ngulm që të bëheshin listat e hapura dhe arritëm një farë do akordësie, por opozita është parlamentare, si që ka njësur që do të shkatroj gjdo gjë, kur mendojnë që e bëjnë të tjerët një marveshë, do t'jenë vetëm ata që të bëjnë marveshë, se kur bëjnë ata marveshë, është marveshë, kur bëjnë ne është pazarë. Që që ishte i detyruar që t'ulej me i tryez me ta dhe Rama më duket një person cili e pare një herë ka një gjëtë mirë sepse e ka rritur gjithë shka vetë. Dhe sot aty ku është falë përpjekjes punës dhe një... Nuk e ka të dhuruar, se ka shpi që ta lenë baba dhe ti e shetë me gjysën të shmimi dhe ka shpi që e ndërton vetë dhe të dhimësët gjdo tullë që ti vendosë të qëtë. Me pak qëra ti e dhimësët dhe s'ka për ta lenë pushtetin? Nuk është punë pushteti. Unë nuk e shikoj pjesën... Unë nuk e shikoj më shumë si punë pushteti këtë pjesë. Sot mund është Lulzim Bashën dhe Monika Kryemadhi nuk do mënd si i mund sepse vetë shqiptarët e din se qëfar përfajcojnë dhe qëfar janë. Shqiptarët nuk janë budalin. Nuk flasë për 10.000 militantë që mund të ketë PD-ja, 15.000 PS-ja ose 7-8.000 LSI-ja. Këta janë pjesa më rrezikshme shoqërisë. Militanti është gjëja më rrezikshme dhe është gjëja më që e dëmton më shumë shoqërinë. Pasi kur merat e flamurin militanti, shkel dhe barin dhe nuk mbin më bari aty. Unë nuk e shikoj këtë pjesën për militant, nuk e shikoj për ata njerës cilët presin që pas 25 prillit fillojnë faturus të ujësielësi, faturus të dritat në komunale, specialist në bashki, në ministri, nuk merën fare me këtë pjesë. Pushtetin unë e shikoj ku je dhe qëfar do të bësh, qëfar do të arish. Nëse ti ke dalë dhe thua, duhet rotacion, duhet të thembi qka, zotri i dashu, nuk është pun rote, është pun vote. Të të marrë është vote. Ne kemi zjedë e 2017, ku zotri Rama nuk premtoj asgjë. Mori një tepsi në dorë, dhe tha, heqim tepsi në mjep një timonin dhe shqiptarët votuan si votuan, dhe mori 74 mandate. A keni ledzuar, rëdina të bë një pyete, ke ledzuar program dhe një partije politike? Sa vite ke që meresh me këtë pun dhe ose thjesht ke shablone, copy-paste, se shqip që ndoten. Vinë ca kompanija amerikane, izraelite, kineze, turke, arabe, dhe marrin nga i 1 milion, 2 milion dolarë këtu, dhe thonë, po të bëjmë PR-in, po të bëjmë fushatën. Do i punë, do bëjmë e rikëtu. Po kush, a do punu i kush, kjo është ideja. Me ato 2 milion dolarë, po të them diqka, me ato 2 milion dolarë, hajtë shko shtro një rrugë, si që shtrova onë aty, me 700.000 lek vjetra e kam shtruar një rrugë. Ku e shtrova? Nuk du të them zonën, ta të regoj i këshu, 700.000 lek vjetra, nga rroga ime, po aq duheshin pra për të hedhur një qakull, një granin. Po më e mirë se që ishte, u bë. Po këthemu që u bë zidhja. Do me thënë, Halit Valteri, do bashkoj forcat me partin në pushtet dhe mendojnë që do jetë pjesë e fitores, e fitusve në listaturën e arshme? Kjo është thelbit gjithës?
Pjesë e fituesve e vendosin qytetarët shqiptar, a do jemi, a do jemi fitues apo s'do jemi fitues. Por ti të them vetëm diçka që 25 prill do shikohet edhe diçka rodina. Rama do ketë, do bëj një rokat në parti. Do shikoni që emra shumë të përfolur për një ose 2-3 arsye nuk do jenë më pjesë e listave të Partisë Socialiste. Nuk është se do vim ne dhe do bëjmë eurosocialist dhe ne ndoshta unë jam mishi huaj në Partinë Socialiste. Unë nuk kam lidhje me socialistët fare. Ndoshta kam shumë lidhje me socialistët e lagjes time, me njerëzit që njohë kështu, po me atë parti dhe me atë program nuk kam asnjë lidhje. Ndoshta unë i shkaktoj kosto atij dhe ai mua kosto. Por problemi është që a mund ta lëmë Shqipërinë në dorën e dy njerëzve që njëri flet dhe kur tjetri flet, tjetri vjedh dhe vjedh dhe vjedh. Janë dy njerëz të provuar dhe të akuzuar për një korrupsion galopant në postet që kanë mbajtur. Dhe po, ky është problemi. Njëri flet dhe tjetri vjedh, a? Njëri flet dhe tjetri vjedh. Është një problem shumë i madh të vend. I kemi provuar dhe po të shikosh edhe kur dalin që denoncojnë dhe një gjë, nëse e pe Monikën, kur denoncojnë, denoncojnë dhe ministrat e ti që i këshin quar pjesën të ka jo. Se nëse ti paske qënë kundre, tre ministrat e tu që ishin, pse e ngritën dorën atë? Apo e ngritën? Se ne e dim shumë mirë që asë një ministrë, asë një deputet nuk e ngretë dorën do të pa pyetur sekretarin e partisë, sepse i kushton shumë rënda i veprim. Kemi parë në njerës që janë dzirë për leckash për jashtë nga partia. Se kanë vepruar kundër vullnetit kryetarit. Dhe ky është problemi i listave të mbyllura, sepse votohen listat e kryetarit. Listat e hapura këtë sillin. Demokracinë brenda partie. Dhe nëse Haliti merr vota më shumë se Rudina, atëherë Rudina nuk mund ta si kryetar e partie nuk mund ta nxjerrë Halitin jashtë loje. Kurse sot kryetari i partisë Valteri Rama sot e ka ndërtuar të vëjë më të parë në listë. Merr vota sa të duash. Po nuk shkoj unë i pari, edhe po të më thotë shkoj i pari, sepse ka shumë socialistë aty që kanë kontributet më shumë se unë të ka e parti. Kështu që nuk, kjo është problemi që Shqipëria vuan për një sistem zgjedhor dhe njerëzit duhet ndërgjegjësohen që mos shkojnë në bazë ngjyrimeve, sepse të treja ngjyrat janë e njëjta ngjyrë. Sot zgjidhni individët, zgjidhni njerëzit cilët besoni që mund të sjellin ndryshimin e fineseve. Ngjyrat janë e njëjta ngjyrë, zgjidhni individin me pak fjalë. Është e dukshme që këto zgjedhje nuk do kenë frymë, por kanë pragmatizëm dhe jo pak. Kështu që përgatituni për zgjedhje që janë vërtet zgjedhje, janë pragmatiste, pa emocion. Të dyja frontet do kenë një luftë, jo luftë në fojnë, sepse ata do luftojnë për të fituar besimin e shqiptarve, për të mbledhur qoftë edhe një votë më shumë për çdo kuti dhe do jetë shumë e fortë cigare, por dua të them vetëm diçka që shqiptarët do të dinë shumë mirë t'i ndëshkojnë me votë gjithë ata njerëz që kanë ngënjur. Dhe po ju them vetëm diçka. Dashur shqiptar, kemi vetëm 25 prill, ndëshkoni me votë kush ju ka ngënjur, më shumë se një herë ose një herë. Ka shumë e thjeshtë. Nëse Haliti ka ngënjur një herë, votoje kundra. Nëse ka mbajtur fjalën, do ta votosh. Kjo është biseda. Çdo politikan që ju ka ardhur, ju ka ngënjur në 30 vite e keni shumë thjesht 25 prill voton kundër dhe gjithçka e keni ndëshkuar sepse e keni jashtë loje, sepse këto zgjedhje kanë diçka. Do kuptojmë se sa pesh kanë të gjithë, sepse do garojnë me emër dhe nuk garojnë me sigil partisë. Të vafë mbar. Faleminderit dhe juve dhe shpresoj që të kemi një parlament më cilësor, të kemi një parlament jo me biznesmen ose me njerëz cilët e kanë paguar atë ulce aty në kurriz shqiptarëve, po të kemi një parlament me njerëz cilët vërtet i kanë nxjerrë popullin dhe me njerëz që vërtet duan të punojnë çdo ditë për hallet dhe problemet e njerëzve. Të vaf të mbar. Ndërkohë që unë ndahem nga zoti Valteri, sigla dhe një tjetër intervistë, me një tjetër të ri, me një tjetër ëndër, të realizuar në Los Angeles.